Report të vëz bulon foton e autorit që plagosi Kora Peposhin të ura institutit në kamës ditën e premte. Ky është Alfred Rushi, i cili qëlloj 5 serë në drejtim të Kora Peposhin, ku tre prej plumbave e kanë kapur në trup 20 vjeqarin. Alfred Rushi, njët edhe me emrin Ferdinand Rushi, dhe është një person me precedent të më pashën penal, thonë burime policore. Alfred Rushi dyshojt se ka pritur Kora Peposhin pra në rrugës Shkodra, dhe më pas ka qëlluar në drejtim të ti me pistolet duke e plagosur rënd. Policia po vion e timet për plagosjen dhe është përpjekur të marrë në pyetje kora apo peposhin. Ky i fundit ende nuk ka folur për shkak se vion dihet në gjendje të rëndë në reanimacionin e spitalit të traumës. Shkak i atentatit mendohet se janë konfliktet e vjetra mes Ferdinand Andrushit dhe Kora Peposhit. Policia po eton konfliktet për drogën në Itali mes dy personave. Kjo edhe për faktin se i plagosur i Kora Peposhi është arrestuar në Itali në vitin 2011 pasi është kapur me një sasi kokaine. Ndërkohë, edhe Ferdinand Rushi është një emër i njohur për drejtësinë në Shqipëri. A është dënuar për plagosje me 10 vite burg në vitin 1999, ndërko që edhe në vitin 2009 është përfshi në një shërë për fishek zjare në kamës. Pa vërstish kontroleve të policisë në zonën e institutit në kamës, Ferdinand Rushi i shpëtoj arestimit. Nuk përja shtojt mundësia që a i të jetë ndimuar nga një person tjetër për të larguar nga vendin njarjes.